ndeshja me flamurtarin e Vlorës. Çka kujtoni për atë takim? Po pikësore, ju e dini që sistemet moniste dhe anë knej pak ma fleksibil ka unë e Jugoslavijës, mirë po me gjithat e këto nuk knej në mjërën e vetë, anej mendoj që besë orë janë kofi, ne kemi shkuar për jorit, dhe betë orë janë kofi, pikspori autobusi i tyrem në amendru autobusin në kofi, pastaj plot agent të dy ontë, duke marrë parasysh... Ju agent të futbolit, ko agent të sekret të shtetit. Sekret të shtetit, dhe mërë edhe anë edhe këndej, duke marrë parasysh edhe raportet që kanë qenë të mbëllëta me shtetet, dhe mendoj që ajo diçka ka qenë e pa imaginueshme në atë mënyrë. Unë fati kom qenë edhe njëherë para asaj ndeshje në Shqipëri, me shpresat e Kosovës në 80-ën, po kërkomall. Kështu që tash unë kisha edhe disa probleme, me qenë se unë i kom një 20 familje kushere në Qerretin, në Kavaje. Kështu që edhe ne u lajmërum dhe për mu pas asaj, vjen një moment shumë interesant në hotel tash. Në u vendosëm dhe shkoj aty para hotelit diku 1000 vjet. Në Tiranë? Tiranë, jo, në Vlorë. Në Vlorë. Edhe tash kisha problem, ata agent tash për i këtynë ishe Jugoslavit, që ishin me neve, ata të përcjel të anë e këne edhe Faredin Jusufin ishte trener. A dëshiran më dollë më, se ta piska që s'ka ndoj që në emrin tim, sa do në ta me dollë, ta më përshëndit, thash, nëse është e mundu, po. Tha, e ki 15 minuta të mjaftuashëm, thash, pa problem. Edhe dalën me përshëndit, na me gjithë, fillun ata me braurit, edhe për thira atë gjindin. Tha, se le djollin rahat, tha, se unë e bëj skandal të. Faredini atina. A që ndi ishtë Shqipërisa i Jugoslavis? Okej. E dhe tha, a është ta ma mirë kjo mënyrë? Unë dolla, u përshëndit, a kejt, autograme, dhe u ktheva, edhe atëherë ku mu kërë u ktheva, unë, pe i thotë atina, tha, është ma mirë, tha, qështu, tha, përëndryshë, edhe pe i këti momenti, tha, ose li e djallin rarë, tha, ose e bëj skandalë, tha.